Jemi në rubrikën opinion, me mua në studio është zonja Klajda Gjosha, ne do të flasim sigurisht për negociatat, e do të mundohemi të kuptojmë atë se çfarë po ndodh në Bruksel. Mbledhja e liderëve të Bashkimit Evropian vijon edhe në momentet që flasim ne, nuk dihet nëse është rimar apo jo çështja jon dhe e Maqedonisë së Veriut, po në ndërkohë komisioneri Han ka njoftuar në Twitter se dështuam, pra se Bashkimi Evropian nuk i çeli negociatat për Shqipërinë dhe as për Maqedoninë e Veriut. Zonja Gjosha, përshëndetje, mirë se erdhët në studion e lajmeve. Kënaqësi gjithmonë t'ju kem në studio. Çfarë po ndodh në fakt në Bruksel në gjykimin tuaj? A mendoni ju se po ridiskutohet çështja jon, çështja e negociatave, është rimar për të ridiskutuar apo ka mbetur aty me diskutimet e një dite më parë? Unë besoj që kjo ka qenë një nga maratonat më të vështira të diskutimeve për sa i përket procesit integrimit evropian, si për Shqipërinë ashtu edhe për Maqedoninë e Veriut, sepse aq sa që është diskutuar për problemet e brendshme të BE-s, aq është diskutuar edhe për thelbin e gjithë problematikës që në fakt ndeshen në vendet tona dhe sidomos Shqipëria. Shqipëria këtë radhë ka qenë një nga vendet më me shumë zë, le të themi, brenda debatit që ka ndodhur. Jam e bindur që edhe sot është rimar kjo çështje, pavarësisht se dukej qartë nga orët e vona të brendshme, sepse edhe darka e krerëve të shtetit ka përfunduar në orët e para të mëngjesit, dukej që do të shkohej me një veto nga Franca, Hollanda, Danimarka, po ka pas dhe vende të tjera që kanë kërkuar të ndajnë këto dy vende dhe që kanë qenë kundër Shqipërisë, Spanja edhe Finlanda, kanë qenë kundër Shqipërisë, por pro çeljes negociatave me Maqedoninë e Veriut. Duhet jetë rimar sot, me patjetër, sepse vendet do duhet të dakordësojnë një lloj, le të themi, përfundimi apo rekomandimesh në bazë gjithë këtij debatit të gjatë, pra do duhet të marrin një lloj konkluzioni për të dyja vendet, por edhe për procese të tyre të tjera të A besoni se kjo do të artikulohet në konferencën për shtyp, se është njoftuar një e tillë pas përfundimit të mbledhjes dhe është hyrë disa herë, kemi që në orën 12 që e presim. Në fakt, sigurisht presim edhe një komunikim të zonjës Merkel. Pas gjithë këtij debati, patjetër që do të artikulohet. Do duhet që palët të mbajnë një qëndrim për të dy vendet, pavarësisht mos dakordësisë të tyre të deri tanishme, por unë besoj që ky moment është moment shumë i rëndësishëm për gjithë ne. Për të kuptuar në fakt se ku ndodhemi, cilat janë problemet tona, dhe se si tani Shqipëria do duhet të hapë një faqe tjetër për të përballur si me problemet e brendshme, ashtu dhe për të përshtatur me mekanizmat e reja që do duhet të miratojë duke besuar që në fakt nuk do të ketë ndryshim, që ne nuk do të na çelen negociatat? Nëse do të flisja me shpresën time, shpresa vdes e fundit. Nëse do të flisja si një tekniciene duke njohur mënyrën se si funksionon vetë Këshilli, duket qartë që do të shkoj me veto. Unë sërish shpresoj deri në sekondat e fundit, por them që kjo nuk është më çështje as shprese, as lobimi. Tashmë vendet kanë filluar të shprehen qartë dhe po shohim që nuk ka ndryshime në pozicionet e tyre. Pra nuk është se shohim që Franca të toleroj diku dhe të qëndroj strikte në një pjesë tjetër të diskutimit. Ajo duket shumë strikte, e vendosur dhe sidomos për Shqipërinë, sepse ka folur edhe për problematikën me cilën ajo ndeshet dhe kjo është çështja e përpozve. Përtej këtyre deklaratave publike për këtë çështje, ju si njohëse shumë e mirë tekniciente, thatë pak më parë, e kësaj çështje, çfarë mendoni ju se na penalizoi? Shumë gjëra. E para ka nisur që nga viti 2018, mënyra se si ne u qasëm konkluzioneve të Këshillit të atij viti. Nëse ju e mbani mend, ne u ndeshëm me një eufori të qeverisë asaj kohe, që deklaroi që në momentet e para se negociatat u çelën, Shqipëria ka plotësuar gjithçka, do fillojmë procesin screening, kështu me radhë, kemi një datë për të bërë konferencën e parë ndërqeveritare. Asgjë nga këto fatkeqësisht nuk ndodhi. Ajo që qeveria harroi të merrte në konsiderat në atë kohë ishte kushtet e vendosura nga Këshilli. Dhe po këto kushte që ne sojmë sot kanë qenë edhe në atë vit, madje sot ne jemi me kushtet të shtuara. Pse? Sepse ky është një proces që sa vjen dhe vështirësohet. Pra nëse kalon një vit dhe ti nuk e plotësuar ato kushte, patjetër që do të kesh
kushte shtesë, bazuar edhe mbi realitetin që ndodhet vendi apo dhe në kushtet politike ku ne jemi sot, sepse kemi mungesa të theksuara të shtetit të së drejtës dhe të institucioneve drejtësisë. Ndaj dhe kushtet do të vazhdojnë të shtohen hap pas hapi. Dhe nëse ne këtë vit vazhdojmë me atë mundësinë tonë të vjetër, me atë mentalitetin që na ka mbajtur peng gjatë gjithsaj kohe, për të thënë që ne kushtet i kemi plotësuar, nuk kemi asgjë, por fajin e ka Europa, t'jeni të bindur që Shqipëria jo vetëm tani në 2019, por edhe vitin tjetër të diskutoj sërish negociatat, sërish do të kemi një notë jo kaluese, sepse ky duhet jetë një moment të reflektimi për të gjithë ne. Është momenti për një pakt kombëtar, për njerëz të përgjegjshëm, për leadership të përgjegjshëm që realisht mund të çojë përpara me të gjithë grupet e interesit. Këtu nuk bëhet fjalë, kjo nuk është çështje vetëm e një individi, është të gjithëve. Mbi të gjitha është e qytetarëve. Është e ardhmja e tyre, varet pikërisht nga ato vendimarrje që kanë të bëjnë me perspektivën europiane të Shqipërisë. Ju ndjeheni përgjegjës për këtë lajm, nëse ky lajm është mbetet kështu të paktën deri në fund. Ju opozita kanë fjalën. Të gjithë kanë përgjegjësi, të gjithë kanë gabime, por duke njohur procesin, duke qenë dhe kam qenë dhe pjesë e ekzekutivit asaj kohe, ekzekutivi është ai që vendos në tryezat e vendeve anëtare rezultatet e prekshme të të gjitha kushteve që janë vendosur Shqipërisë. Dhe për sa kohë kjo nuk është kryer, për sa kohë Shqipëria në radh parë nuk ka kryer një analizë pse ikin shqiptarët. Kjo është pyetja kryesore që na mundon sot dhe një nga debatet më të forta që është organizuar ka një përgjigje për këtë. Gjithmonë kanë ikur shqiptar. Jo, nuk po ikin sot. Shqiptarët patjetër që kanë ikur, edhe në vitet e vështira që ne jemi hasur, edhe kur kemi pasur kriza ekonomike të mëparshme, por mendoj që ky është viti i humbjes së shpresës të shqiptarëve, nuk kanë më shpresë. As të politika, as të kjo që na drejton sot, dhe ndoshta dhe opozita këtu duhet marrë një rol tjetër për të kthyer në alternativë. Dhe kjo i ka munguar Shqipërisë. Po shqiptar kanë ikur masivisht, po themi edhe në Gjermani, jo vetëm në Francë. Përse Gjermania nuk u kap pas këtij detaji, por u kthye si thot kryeministri si në avokaten më të mirë të Shqipërisë për të arritur pastaj tek çelja e negociatave. Si varet se cila është propaganda me të cilën i qaset kryeministri i çështjes Gjermanisë. Gjermania për mua është pasqyra e realitetit shqiptar. Kushtet të cilat kanë vendosur tregojnë se Gjermania është njohësja më e mirë e politikës brendshme në Shqipëri dhe problemeve me të cilën ne ndeshemi. Pse ikin shqiptarët, sot nuk ikin vetëm të papunët. Sot ikin profesionistët. Sot ikin rinia. Dhe çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që këtu nuk ka më shpresë. Pra dhe ai që ka një punë, edhe ai që paguhet mirë, nuk ka siguri për të nesërmen, atë siguri që do donte t'ia ofronte fëmijëve vet. Dhe kjo është çështja kryesore sot dhe besoj që jemi të gjithë në një lloj udhkryqi ku gjithë secili nga ne, si opozita, ashtu dhe mazhoranca, do duhet për një moment të reflektojnë për atë çka ka ndodhur, përgjegjësitë ku i kanë gjithë secili mbi vete dhe duhet të ulen për të sheshuar një herë mirë çështjet për të kaluar këtë periudhë tranzicioni me cilën ne po ndeshemi. A besoni ju se Gjermania vërtet ka lobuar për Shqipërinë pasi vendosi 9 kushtet për ne tek vendet e tjera? Besoni vërtet se ka qenë një avokate e madhe e Shqipërisë, si thot kryeministri Rama? Unë mendoj se Gjermania ka qenë gjithmonë mbështetëse në mënyrën e saj, në kuptimin ka qenë gjithmonë me iniciativa konkrete, ashtu siç nisi dhe me procesin e Berlinit. Jam e bindur që dhe këtë radhë është munduar të krijojë një lloj momentumi për Ballkanin Perëndimor dhe sidomos për vendet si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Por ka një çështje kryesore, gjithë secili nga vendet anëtare ka të drejtën e votës. Dhe të gjithë ata do duhet të flasin për çështjet bilaterale, atë çka i shqetëson atyre me Shqipërinë. Po të shohim Hollanda, nuk ngre vetëm çështjen e azilkërkuesve, ngre çështjen e krimit të organizuar, të korrupsionit. Ata kanë kohë që e thonë këtë, madje kanë kaluar dhe një mocion në parlamentin e tyre për të hequr deri vizat Schengen për qytetarët shqiptarë. Dhe kjo është shumë e rëndë, është debat shumë i rëndë. Ne mund ta marrim me të qeshur, mund të themi që nuk ka problem sepse nuk e kalon komisioni, nuk është kjo çështje, është çështja e debatit që imazhit që ka Shqipëria sot. Dhe kjo besoj që e rëndon më shumë pozicionin e Shqipërisë se sa edhe një votim nga Komisioni Evropian apo dhe kalimi më pas i kësaj përgjegjësie drejt vendeve anëtare. Uroj që Franca
të mos shkoj deri aty sa të marrë të njëjtin vendim siç ka marrë Olanda, sepse mos harrojmë që asgjë nuk është e pamundur sot, aq më tepër në këtë Europë që bëhet gjithmonë më shumë edhe më skeptike, edhe më e mbyllur dhe dëshiron të diskutojë më shumë se si të forcojë vetveten se sa të zgjerohet me vendet e tjera. Macron deri tani ka shmangur media, në fakt nuk ka dashur të pyetet nga gazetarët në çdo lëvizje që ai ka patur në institucionet e rëndësisë së veçantë. Ndërkohë, ju thoni se shpresa vdes e fundit. A është ky një tregues se ai nuk do të lëshoj pe? Fakti që nuk ka dashur të përballet deri tani me pyetjet e gazetarëve? Unë mendoj tashmë se vendimin Macron e ka marrë. Dhe nuk e kthen. Për sa kohë debatet tashmë janë pak a shumë publike. Pra, ne e dim se çfarë është diskutuar brenda Këshillit dhe e shikojmë dhe komisionerin Han që ka qenë pjesë e këtij debati, ka qenë brenda atyre dyerve të mbyllura. Ishte i ashpër në reagimin e tij Han në Patjetër që është i ashpër, mos harrojmë që ka kryesuar Komisionin Evropian dhe është vendosur në pikpyetje dhe vetë kredibiliteti i tij personal, por edhe institucionit që ai ka drejtuar. Sepse çfarë është diskutuar? Është diskutuar të ndryshojë mekanizmi i vlerësimit, i monitorimit të vendeve që sot aspirojnë të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Do të thotë që vetë Komisioni pas ka dështuar në mënyrën se si ka vepruar deri tani dhe në vlerësimet që ka dhënë për këto dy vende. Ashpërsia e tij është tregues i qartë dhe është nervozizëm në fakt i gjithë diskutimit brendshëm. Siç e shohim dhe përmes fleshit informativ, në orën 17 do të ketë një konferencë për shtyp kryeministri Rama dhe ministri i jashtëm në detyrë Cakaj, ndërkohë që pritet edhe një konferencë për shtyp e zonjës Merkel. Çfarë prisni të artikulojë zonja Merkel, zonja Gjosha? Unë mendoj që zonja Merkel ndoshta do të shpreh keqardhjen që vendet nuk kanë mundur të dakordsohen dot edhe për kushtet e vendosura nga Gjermania, sepse ka qenë një mbështetje, le të themi, në parim dhe më pas kushtet deri në çeljen e kapitujve dhe ishte një roadmap shumë i mirë në mënyrën se si do duhet të punonte Shqipëria dhe ku do të bazoheshim ne për të përmbushur këto kushte. Besoj që kjo do të jetë linja, por është edhe për të parë, sepse vazhdon ende diskutimit dhe ne nuk e dim se si ka përfunduar mbledhja. Nuk e di, të shpresojmë, por që nuk është duket një dritë jeshile për Shqipërinë dhe fatkeqësisht Shqipëria këtë radhë ka marrë me vete edhe Maqedoninë e Veriut. Ky penalizim do të ndikojë, mendoni ju, në marrëdhëniet tona? Pra Shqipëri, Maqedoni e Veriut? Unë uroj që jo, të mos ndikojë, sepse dhe Maqedonia e Veriut ka problemet e saj të brendshme. Megjithatë, ata kanë sakrifikuar jashtëzakonisht shumë. Të ndryshosh identitetin tënd, emrin tënd, mos harrojmë, është një nga çështjet më sensitive për qytetarët e tyre dhe këtë e kanë bërë në emër të procesit integrimit europian dhe të çeljes negociatave. Ndaj dhe shikohet qartë që edhe Zaev ka artikuluar disa herë që nëse nuk do të çelë negociatat, kjo do të rrezikonte edhe vetë ekzistencën e qeverisë, ndoshta do ta detyronte atë në një dorëheqje. Dhe kuptohet që rëndon shumë bitë ky vendim, por edhe diskutimi brendshëm nuk e ndihmon shumë sepse është parë që vendet nuk janë dakordsuar. Shumë vende kanë qenë për të hapur negociatat me Maqedoninë e Veriut, përveç Francës, dhe të gjitha të tjerat që kanë qenë skeptike, në fakt kanë qenë shumë rezistente ndaj Shqipërisë dhe ndaj dhe unë them që nëse do t'ishte ndarë, Maqedonia e Veriut mund të kishte pasur shansin që Franca të lëshonte pak për Maqedoninë e Veriut. Ndërsa për Shqipërinë duket qartë që vendet janë shumë strikte dhe të vendosura. Po ne nuk lubuam si Shqipëria kanë fjalën, nuk lubuam siç duhet tek Franca, nuk e bindëm dot Francën se ne tani e kemi seriozisht, do t'i bëjmë detyrat e shtëpisë që na u dhan, apo çfarë ndodhi? Procesi i integrimit nuk është proces lobimi. Është proces detyrash dhe ka detyra të qarta për Shqipërinë se çfarë duhet bëj. Institucionet tona kanë një përgjegjësi shumë të madhe, por mbi institucionet, kreu i shtetit është ai që ka dhe përgjegjësinë më të madhe kundrejt këtij vendimi që do të merret sot. Sepse është ai që e drejton qeverinë, është ai që merr vendime në momente të veçanta dhe është pikërisht kryeministri dhe qeveria e vendit ajo që shpeshherë duhet shtridhe dorën në një bashkëpunim të mundshëm me opozitën për të mos açuar vendin drejt përplasjeve që ne kemi pasur shumë prezente gjatë muajve të fundit. Ju shoh shumë të keqardhur për këto zhvillime që lidhen me negociatat e Shqipërisë me Bashkimin Evropian, zonja Gjosha, jeni kështu për shkak të afrimitetit
shumë të madh që keni patur me çështje në fjalë, apo edhe si ish deputete e opozitës shqiptare? Për mua është e trishtueshme, sepse duke njohur procesin, unë mund të them që procesi negociatave do të ishte i vetmi që do ta vendosë Shqipërinë në shinat ligjore dhe kushtetuese nga cilat fatkeqësisht ka dalë sot. Dhe unë shpresoja shumë që vendet anëtare ta shikonin me këtë sy për ta ndihmuar më shumë Shqipërinë. Por në fund të fundit, ky nuk është proces mëshire, është proces meritash dhe si i tillë e kuptoj që ato kanë qëndruar strikt deri në fund. Nuk do kisha dashur të mbërrija te kjo pyetje në fakt, por ju po thoni që gjasat janë të mos ndryshojë situata edhe pas kësaj mbledhje që vazhdon. Çfarë do të bëni ju më tej në mënyrë që në 2020 ne ta marrim atë ponë e famshme? Ju si opozicië si do të kontribuoni? Opozita tashmë e ka shtrirë dorën e bashkëpunimit, ka ofruar edhe një material bashkëpunues, sidomos kur bëhet fjalë për reformën zgjedhore, sepse është një nga kushtet e para të vendosura dhe nga Bundestagu, por jam e bindur që do dalte në konkluzionet e Këshillit reforma zgjedhore. Ndaj dhe ne po mundohemi të krijojmë dialog të hapur, të sinqert dhe transparent për të gjithë bashkë, në mënyrë që të arrijmë në një marrëveshje të përbashkët se si do duhet të kryen rekomandimet e OSBE-ODIR-it. Ky është një hap i parë. Por gjithnjë opozita nuk është e vetme, aq më tepër që ne jemi pjesë e asaj opozite që nuk jemi brenda institucionit dhe kjo e bën edhe më të vështirë komunikimin me mazhorancën, por nuk do të thotë që është e pamundur. Dhe këtu jemi gjithmonë të varur nga vullneti i mazhorancës. Keni shtrirë dorën e bashkëpunimit, po edhe ju e keni me kushte këtë bashkëpunim. Ju nuk doni disa emra të përveçëm që t'jenë në përbërje të punës, të komisionit që përgatit reformën zgjedhore. Marrëveshja nuk ka pse të jetë çështje e liderave, apo e dy liderave të cilët mund të mbyllen diku dhe të diskutojnë për këtë dhe të bien dakord se si do të marrin vendime për reformën zgjedhore. Kjo është një çështje teknike dhe që si e tillë, patjetër që duhet të nisë në një dialog në nivelet e ulta teknike të gjithë secilës partisë politike. Do riqet zaev, zonja Gjosha, siç e shohim edhe përmes fleshit informativ, pasi nuk u hapën negociatat. Është një lajm që publikohet nga ANSA, është dorëhequr kryeministri i Maqedonisë së Veriut. Maqedonia e Veriut u penalizua nga Shqipëria dhe ky ishte diskutimi që ne po bënim bashkë në studio. Si e komentoni dorëheqjen e tij? Jam e bindur që është e rëndë për të. Pas marrëveshjes me Greqinë për ndryshimin e emrit, është e rëndë që ai sot të kthehet te qytetarët e tij dhe të thotë që ne e bëm këtë ndryshim, ne bëm një sakrificë të madhe, por me sa duket BE-ja nuk e vlerësoi këtë. Është e rëndë, e kuptoj, megjithatë është një akt demokratik dhe unë e vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Tashmë ai do duhet t'i hap rrugë dhe është e vërtetë, nëse është e vërtetë si lajm apo ka dalë në një konferencë për shtypse, unë nuk e di domethënë çfarë ka ndodhur në këto momente, por që do duhet t'i hap rrugë një qeverie e cila do të ketë besimin e qytetarëve, por pse jo dhe besimin e vetë vendeve anëtare për ta vazhduar më tej këtë proces, sepse Maqedonia e Veriut ka mbi 15 vite që është e bllokuar në statusin e vendit kandidat. E prisni këtë edhe nga kryeministri i Shqipërisë? Ajo çka unë pres është e vështirë të shprehet, sepse ne kemi parë një arrogancë shumë të madhe nga kryeministri jon, fatkeqësisht shumë ndryshe nga shumë lidera të vendeve të zhvilluara. Shqipëria do duhet të arrijë atë stad. Nuk e di se kur, uroj që kryeministri Rama të marrë mbi supe përgjegjësitë e tij dhe t'i hap rrugë një pakti kombëtar për procesin e Integrimit Evropian. Zonja Gjosha, faleminderit që ishit me mua në studion e lajmeve. Faleminderit e ju. Bëjmë një shkëputje publicitare, rikthehemi sërish pas pak me të tjera zhvillime.